Kur të bashë musliman e gjenë Muhammedin sallallahu aleyhi sallam dhe nuk e hubi sajnë aleyhi salatu sallam. Asë një injil i shkruar s'ka referenzër të isaj aleyhi salatu sallam me pajtimin e autorve të injili. Asë injili Luka, asë injili Meta, asë Johannes, asë një injil nuk ka referenzë. Andaj ketë kjo të lovit që argumenton, argumenton se nuk kanë bazë ata që ka festojnë. Por ata le të festojnë. Nuk e kemi probleme ata le të festojnë. Ne e kena problemin me neve, me Abdullahin, me Hasani dhe Husejnin, me ata i cili thot jam robi Zotit, jam musliman, e shhedu en la ilaha illallah wa e shhedu en në Muhammed e Rasulullah. Ky njeri, që ka feston? E tani ta shojmi në Kur'an sa është e madhe çështja e vitit të ri, çështja e të thënurit Allahu ka lind, çështja e të festuarit datës lindjes djalit Zotit. Hasha wa kella. Ja ahl al-kitab, o i thartë librit, mos e teproni në fejen tuaj dhe mos thoni për Allahun poshtë të vërtetën. Vërtet Isau, Mesihu, Isa, i biri Mërimët, nuk është tjetër poshtë i dërguar i Allahut. Nuk është djali i Allahut, është i dërguar i Allahut. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, wa kelime tuhu, dhe fjallat e sënë ka hethe me rjemja, në përmjet Gjibrailit alai salatu e selam, fe aminu billahi wa rusuli, besoni Allahu dhe të dërguarve të Allahot. Wa la te kulu thelethe, mështu një tre, intehu khejral lëkum, nalnu, shikoni, ndaj asën al-Basriju, kërë ka ledzu këta jetë, ka thënë subhanallah, robi, robi ka thënë fjalë të madhe, e Zoti i madhi thot, nalu, nalu, e, pra, e zbret Allahu Gjellë Gjellalu, fjalën sikur kur i thot njani pi tjetrit, nalu se zbën khajr kjo, me gjithë se Allahu s'ka nevoj me thënë që shto, ka thënë nalu, ma khajr për ju vasht, innem Allahu ilahun wahid, Allahu është një Zot, Allahu është një Zot, nuk coptohet, andaj fjallë Allahu Gjellu ala kull hu Allahu ehad, Allahu samet. E kanë vetë djalin e haqës për nga merit alehi salatu e selam Abdullah ibn Abbasin radiallahu anhuma wa arrahuma. I kanë donë, o ibn Abbas, qka i bje e samet? Allahu samet. Në këtë surë e mësojnë surën e parë, kull hu Allahu ehad, Allahu samet. Ka thonë samet është a i cili nuk coptohet. Nuk coptohet. E këta kanë thonë në coptue, pak pak pi Zotit Allahu vetes ja ka dhoni sajt e pak Mërjemës. Kështu kanë thanë. Po ne nuk e kena problem që kanë thanë ata, jo është teme tjetër. Ne e kena ma ata i cili imiton ata dhe rrezikon imanin e vetë, rrezikon islamin e vetë, dhe rrezikon identitetin e vetë, e rrezikon vetën, je apo nuk je. Nuk është çështje këtu harami, është çështje me mbetë musliman apo jo. Është çështje e madhe nëse njeriu imiton ata verbër. Thot Allahu te bareke ve teala, subhanahu an yakuna lahu walad. I madh është Allahu me pas evlad. Ndërsa ajet tjetër, i cili është prej ajeteve më të mëdhej në Kur'an, në surën Maryem, nga ajeti 88 deri tek ajeti 95, është prej ajeteve më të mëdhoja që ka zbrit Allahu mbi çështjen e krishterëve dhe këtyre datave të sëtë ata i festojnë dhe vitave të ri, nga se s'ka një vit të ri, po ka disa vita të ri, disa datat lindjes, e ata asë njerë s'ka në mujtë mja qëllue, qëka dhëtë Allahu të bare kjo tëra për këtë fjallë. Sure Maryem, lexohet e shpia, hape Kur'anin, sure Maryem, sure 19, nga ajeti 88, e mandej, qëka dhëtë Allahu gjelluala, wa kalu të khadër rahmanu walada, dhe kanë thanë ata të krishterët, Allahu rahmani, ka morë e vlad, ka e vlad. Lëkat gjitëm shejën idde, thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, e keni ba një punë shumë të ranë, e keni ba një punë idde. Idde është kur dishka godet fort. Thëtë Allahu Gjellu Ala, të kedu se ma watu, jetë fattar në minhu. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, gati qijet ketë bashk dojnë me plas. Të kedë gati qijet dojnë me plas për shkak fjales këtyne, se i dhënohem, se kanë dhënë Zoti ka e vlad. Va të nshëkkur ard, toka do më qa,
Toka donë mu qapi kësaj fjale. Wa të khirru l'gjibalu hedde. Dhe kodrat dhe malet kërkojnë leje. Më plas mu bahi e pluhur nga kjo fjale. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, Enda aulir Rahmani. Për kur gjo tjetër? Vetë se kanë dhanë Zoti ka e vlad. Është e madhe. Ti musliman, unë e musliman, nuk të përket me imitue. Të mjafton Muhamedi i biri Abdullahut alayhi salatu wassalam. Andaj njëri prej prifteve të cilët e kishin pranuar Islamin, çfarë tha? Tha, kur të bësh musliman, e gjen Muhamedin sallallahu alayhi wasallam dhe nuk e humbi sajin alayhi salatu wassalam. Nga se në fejnë tonë me mëhu Isajin, asi me mëhu Muhammed Zan delbi feje. Thotë Allahu Gjelle Gjellalu në surën El Bakara, ha? Wa ma utje Musa wa Isa, wa ma utje në nëbijune më rabbihim, la në ferriku bejnë ahadim minhum, wa nëhnu lehu muslimon. Thotë Allahu Gjelle Gjellalu, thuni oju musliman, na i besojna kitë për nga mërë dhe i karenit Allahu Meran prej të Ibrahimi, pas ta je ka theksu, ka dhanë dhe, qka i ka zbrit Musajt dhe Isajt, na i besojna kitë pengamberve, nuk dajna me styre. Gjdo musliman me thonë si besoj Isajt, del pifeje. Si me thonë si besoj Muhammedit, alej salatës selam. A dhe qka ki me emitu e tjetërin kur ti e ki e Isajt, alej salatës selam? Ne e kemi Isajt, alej salatës selam, në precizitetin më të lartë. Thëtë Allahu të barë kjo e tjara, wa ma jem bëghilur Rahmani, enjet të khidhe walede. E Rahmanit, Allahut, nuk i takon me pas e vlad. Allahut nuk i takon me pas e vlad. Thëtë Allahu gjilluar, in kullu men fis semawati wal ard, qka kon qijel dhe në tok, illa atur Rahmani abde. Ke qka kon qijel dhe në tok, i vin Zotit rob, i vin Allahut rob. Andaj ata janë pajtu se Isa i ka lind i vogël, e i vogli o bo Zot. Ata janë pajtu se Isai kur ka lind, ka lind si çdo djalë tjetër, qysh lind me kërthiz, e lind me gjak, e lind në lirek, e lind i mbuluar, e kështu me radhë, kanë dhënë dietarët e muslimanëve, ku amenja, ku zbrit Zoti kështu, ku ka mundësi mu kanë Allahu gjeluara i tilë, andaj tha Allahu gjelë, do me plasë qila prej fjalës së rënë çka e thonë për Isain alayhi salatu wassalam dhe Allahu gjeluara, thotë Allahu te bareke ve teala, laqad ahsahum. Uaddehum, adda. Allahu i ka shti në regjistër krejt gjërat dhe i ka numru krejt. Nuk i ka Allahu të bare kjo e tëra asni sen. Andaj musmunohet dikush, si dhe mos ketë nat, e maharët, e ma von. Musmunohet dikush mi i ka Allahu të bare kjo e tëra ahsahum, i ka shti këtë numër Allahu gjelluara. Pastroje zemën tane, liroje zemën tane, shkarkojen nga barat e gjunajt. Ti shkarkojmë zemëna tona nga imitimi i verbër ndaj të tjerave. Thotë Allahu të bareke ve teala, wa kulluhum atihi jaume l'kijamati farda. Krejt njerëzit do të dalin për para Allahu të bareke ve teala farda, vetë.